Kam një problem thot me urinën, me gazrat sidomos, që nuk mund të kontrolloj. A vlen kjo gjatë namazit apo edhe gjatë marrjes abdesit? Një njeri që ka probleme të tilla, kemi thënë merr abdes kur thirret ezani dhe quhet me abdes deri në ezanin tjetër, edhe pse mund të ketë gazrat vazhdueshme apo rrjedhje urine të vazhdueshme. Kështu që s'ka problem fetarisht. Quhet me abdes deri në ezanin tjetër, edhe pse i prishet vazhdimisht abdesi, sepse ky këtë e ka të vazhdueshme. Pra një person nuk kontrollon dot gazrat apo urinën e tij. Ç'a duhet bëj ky me shariat? Ky s'vin asnjëherë me abdes. Ky mos të falet? Jo, ç'a bën? Me të thirë ezani merr abdes dhe quhet me abdes deri në ezanin tjetër. Me të thirë ezani tjetër duhet marrë abdesin e ri. Dhe për çdo ezan duhet marrë abdes.